Një shqiptar nga rrethina e Preshevës dhe e fejuara e tij nga Kumanova i kanë shpëtuar aksidentit të tmerrshëm që ndodhi në orët e para të mëngjesit në Bullgari. Të paktën 46 persona, kryesisht shqiptar, vdiqën pasi autobuzi me targa të Maqedonisë së Veriut u aksidentua dhe u përfshin nga flakët. Siç raporton gazeta serbe Nova, çifti që shpëtuan janë Lulzim Sulejmani 26 vjeç dhe Medina Lutfiu 25. Edhe pse kryeministri Maqedonas Zoran Zaev fillimisht tha se në mesin e viktimave ishte edhe çifti shqiptar, ai tani ka deklaruar se ata janë në mesin e 7 mbijetuarve. 7 persona i mbijetuan kësaj tragjedie fal Zotit. Në mesin e të mbijetuarve është edhe Lulzim Sulejmani nga Preshevë, tha Zaev. Autobuzi me pasagjer udhtonte në autostradën e Strumës nga Sofia për në Blagoevgrad, në jug perëndim të vendit. Mes të vdekurve janë 12 fëmijë. Ende nuk dihen shkaqet e aksidentit, por dyshohet se bëhet fjalë për mos funksionim të autobusit apo ndonjë gabim nga shoferi.